Ndjeni dhimbje të forta koke dhe keni dyshime se vuani nga sinoziti, zgjidhjen e keni në shtëpi. Ndiqni këtë trajtim dhe do të shpëtoni përgjithmonë. Sekreti një nate të qetë dhe gjumit të patrazuar mund të jetë për ju uthulla e mollës. Uthulla e mollës përdoret për shumë qëllime të ndryshme shëndetësore dhe një nga trajtimet më të këshilluara është inflamacioni sinusit i njohur edhe si sinoziti. Për trajtimin e këtij problemi mjekësor, njerëzit përdorin ilaçe të ndryshme, por asnjë nga barnat farmaceutike nuk është natyralisht efektiv dhe mund të ketë edhe efekte anësore serioze. Ndërsa uthulla e mollës është fantastike për trajtimin e sinozitit, për shkak të vetive që eliminojnë infeksionin dhe parandalojnë shfaqjen e infeksionit të ri. Uthulla e mollës pastron rrugët e frymarrjes sepse përmban shumë vitaminë A, E, B1. Kalcium dhe magnez. Uthulla e mollës gjithashtu përmban acid që ndalon rritjen e infeksionit dhe eliminon bakteret. Konsumimi drejt për drejt. Kjo është mënyra më e thjeshtë për të trajtuar sinozitin. Nëse doni lehtësim të problemit, duhet të konsumoni një luk gjelle me uthull molle 3 herë në ditë. Nëse e vazhdoni këtë trajtim regullisht, ju do të eliminoni sinozitin. Ju gjithashtu mund të përzjeni 2 luk uthull molle me 250 ml ujë dhe ta pini rregullisht një herë në ditë, kur sinoziti është i rënduar. Uthulla e mollës në kombinim me përbërës të tjerë arrin të eliminojë bllokimin në hundë dhe në mushkëri, dhe kjo ndihmon shumë në rastet e bllokimeve të forta të frymarrjes. Për këtë rast do t'ju nevojiten uthull molle specdiegës, gingerfil, lëng limoni dhe mjalt. Përzjeni çerek filxhani kafeje me lëng limoni, çerek filxhani çaj me uthull molle, 3 lug mjalt, gjysmë lug kafeje specdiegës të bluar holl dhe 1 lug çaj gingerfil pluhur. Së pari përzjeni lëngjet në një enë metalike dhe ngrohini ato për disa minuta derisa të fillojnë të vlojnë. Hiqini nga zjarri, pas 1 minute shtoni mjaltin dhe përbërësit e tjerë dhe trazojini mirë. Vendoseni përbërin në një kavanoz qelçi dhe ruani atë në një vend të freskët dhe të errët. Mund të merrni 2 lug çaj në ditë derisa të keni përmirësim të plotë.